kontrollojmë për filloretën në për jetët sociale, shohim që edhe te ke një pasion për veturat, edhe një prej tyne veca e ke bo dhurat bashkëshortit që po besoj heqelir. Me plot zemër e ka meritu, dhe me thamë po, para se me ardhë në pushim, ka bje veturën të ashti do më thamë kërve, pi vjen 2024, ka qenë do me thamë personali e tina edhe është custom built. Mm-hmm. është do me thonë, kretë qysh ka dashë kë, 2 muaj ka gjatë procesi me build veturën. E kemi edhe në dalje për momentin, janë të e pa edhe shkust. Po, edhe ajo vetur, qmimin e ka pas 175.000 dolar. Okej, okay. Gëgja shmeme dhe gëgja dhurat për bashkëshortin nga ana jote. Po, e meriton, jam shumë e fat, do me thonë, babi gjithmonë ka pas një fjallë populore, paza tregur më të madhë që e ban njeri unë botë, është kur e gjenë, do me thonë, e përsa tonë fatin e jetës. Po, kjo është shumë e mirë kjo që e the, dhe po besoj që e ki përkrasin më të madhë në kritë këtë rukëtim tonë, kështu që nuk ka se si me qenë ndryshe. Po, pa tjetër, pa tjetër. Do me thonë gjithmonë për krasë, se do mos në biznisin temë, se do me thonë une shkoj për një shtëpi me këqyrë në betëna 3-4. Mm-hmm. Po, shkoj tani me këqyrë me klientin temë, klienti se donë, po tani kthejna e blej vetë. Po. Se më pëlqenë, do me thonë, do të me thirë edhe contractor, do me thirë këta bilderat me këqyrë që do ajde sa ka edhe, sa kemi për vendre që njena. Kështu që nuk është pune. Nuk është punë e lehtë, po gjithmonë për krah. Po, tash të flasim pak edhe për jetën tënde. Qysh është jeta e filloretës në